Vëllezër të nderuar, këtu jemi në fshatin Laush, komune Podujeves, kemi ardhë me vizitu dhe për t'ja pru këto ndihma ku një vlla joni nga Kaçanolli dhe një vlla joni nga Dolaku i Voshtres, pra Bujar Plana, i ndihmuan kësaj familjes me pak ushqimore dhe me disa tholla. Pa shikojmë në vazhdim. Vëllezër të nderuar, shikoni se çfarë gjendje jeton kjo familja. Allah e shpërblej vëllahun tu Bujarin e gjithë ata që i ndihmojnë kësaj familjes. Vëllezër të nderuar, këtu jemi në fshatin Laush të Nejmi Beqiri, komune Podujeves. E shikoni edhe vetë çfarë tmerri. Allah i ndihmon këtij vëllezër të Bujarit. Shumë pendi veten keq, vëllezër të nderuar, ku ka shokë tmerr. Allah e shpërblej, përshëndetje vëllezër. Përshëndetje. Meqense s'po muj me ndal vetë veten, jam hutu pak, kërkoj falje. Vaj ndërruar këtu jenë nga një vla joni Bujar. Allah e shumë lift. Në tregon jetën e juj, ku jetoni, si jetoni. Që është të shpeshet ti? Vetëm këtë dhoma. Që të dhëmë, që të qëtë faridar që të të shpeshet. Banja? Që të një vartë në kësit. Mamon që këtë në jeshtë. Rujmë s'ke në veç. Televizor jo? Je, sam, veç. Që është të shpeshet. Kino në vëllë për shpi. Lëzër të ndëruar, kjo motra jon është të semur, ti ndimojnë lëzër të ndëruar. Jo me të pa fjallë lëzër të ndëruar, për shenjë edhe vetë. Besoni që zemra po më konë. Kësha kërpu mas pari për shere, një me. Vëllezër të nderuar, vëlla joni nga Kaçanolli i Mitrovicës. Familje, ne do ne mje dërzu këto thola. Ne do ne mje dërzu këto thola, soj familjes, 6-0. Allah, që që këtë dëgu i kemi? Vëllezër të nderuar, Allahu e shpërblej vëllahun ton nga Kaçanolli i cili jeton në Gjermani dhe vëllahun ton nga Dolaku i Voshtres që i ndihmoi kësaj familjes. Allahu i nderoj.